الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. فلندرويم الله سبحانه وتعالى إتسلي واجدميش دي پندر پرنا بغتون مبغتي تشمتا ذي درغويم صلوات ذي السلام بي محمد صلى الله عليه وسلم mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të ndershëm, takohemi sërish në ligjëratat tona të cilat i mbajmë netëve të ejte apo ditëve të mërkura pas namazit të akshamit. Ligjërata e sotit titullohet Lidhe Deven dhe Mbështetu në Allahun. Dhe ky titull është nxjerr prej një hadithi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një hadith madhështor i cili ka pak fjalë, mirë po ngërthen në vete domethënie të mëdha dhe të rëndësishme në lidhje me besimin e muslimanit. Bëhet fjalë për hadithin të cilin e transmeton Tirmidhiu, Taberaniu dhe të tjerë, dhe i cili e arrin gradën e hasenit insha Allahu Teala. Hasen është hadith pra prej haditheve të pranuara. Në të thuhet se erdh një beduin tek i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: O i dërguari Allahut, ata la deven, deven, do me thonë, kjo beduin doj këtë bëj pyetje për lidhje me të vekulin, bështetje në Allahun subhanahu wa ta'ala, sepse i kishte dëgjuar ajetet, hadithet të cilat flasin për atë se muslimani duhet të mbështetet Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë po, nuk e kishtë qartë, se a do me thonë nëse mbështetet a i në Allahun subhanahu wa ta'ala, a do me thonë se duhet të bëj veprën e cila kërkohet prej ti dhe e cila natyrisht njerëzit e bëjnë, si që është në këtë rast talidh dhe vene vetë, apo kjo e kundërshton të vekulin në Allahun subhanahu wa ta'ala, mbështetjen në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe për këta erdhë që ta pyes pejgamberin a.s. i tha: Ja Rasulullah, i tha, ata lidhi dhe vene time, apo ta lënë kështu të lirë në dorë të Allahut dhe të mbështetem Allahut? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: Lidhe një herë, lidhe dhe pastaj mbështetu në Allahun e lartësuar. Ky është hadithi pra, dy fjalë: lidhe deven dhe mbështetu në Allahun subhanahu wa taala. Nuk ka shumë fjalë tham, mirë po ka domethënie të mëdha, sepse ka të bëj me dy gjëra të rëndësishme në akide, dhe të cilat i potencojnë dietarët e Elisunetit në çështjet e akides pra. E para, gjëja e parë është në fjalën e Muhamedit a.s. lidhe deven. Dhe kjo ka të bëj me çështjen e marrjes së sebepeve, dhe se kjo nuk e kundërshton të vekulin mbështetjen në Allahun subhanahu wa ta'ala. Marrja e sebepeve, bërja e shkaqeve, nuk e kundërshton pra mbështetjen në Allahun subhanahu wa ta'ala. Kjo është pika e parë. Ndërsa pika e dytë për të cilën flet kjo hadith është mbështetu në Allahun, et tawakkul, mbështetja në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe këto dy gjëra, marja e sebepeve dhe mbështetja në Allahun, shkojnë njëra me tjetërën, si që do të përmendim, kur do t'i përmendim pra argumentet që flasin për të vekulin apo mbështetje në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe këto dy gjëra duhet kuptuar si duhet. Është shumë më rëndësi pra që muslimani këto dy gjëra, çështjen e marrjes së sebepeve dhe çështjen e tevekulit, ti kuptoj si duhet, nëse dëshirojmë që ta kuptojmë fenë e Allahut subhanahu wa taala si duhet. Kjo është çështje me rëndësi. Ibn Kaimi rahimahullah në njërin prej librave të tij thotë: nuk e shkatruan fenë dhe dunjon, edhe fenë edhe dunjon, vetëm se njerëzit të cilët nuk e kishin si duhet këtë mesele. Pra, çështjen e sebepeve dhe mbështetjes në Allahun subhanahu wa taala. Thot, sepse njerëzit jo fetar
po edhe shumë prej fetarve ignorant, mendonin se shkaqet, sebepet, gjërat e prekshmet kësaj bote, pra, sebepet dhe gjërat e ligjeve të kësaj bote, ligjet fizike dhe ndodhite kësaj bote, kundërshtohen me besimin në Allahun. Kundërshtohen me besimin në Allahun. Andaj ndoshta juve ju kujtohet për shembull kur keni mësuar në fizikë apo ndoshta edhe në lëndë tjera se si e kanë trajtuar këtë çështje. Kan thonë më herët në kohën e gurit, më herët kurdo qoftë njerëzit i kanë parë fenomenet natyrore rreth vetes, do të thonë shkaqet dhe rezultatet e tyre. Këto janë shkaqet. Se gjëja, çështja e sebepeve, shkaqeve futet në shumë gjëra. Siç do ta sqarojmë. Kan thonë njerëzit më herët kanë menduar se për shembull vetima dhe shiu vjen prej Allahut, prej Zotit, është një fuqi e mbinatyshme që e kontrollon këtë. Mirë po tash ne, pra, kam përparu tash këto, më të më vonë shmit, mendojnë se kam përparu edhe kanë qartë këtë mesele. Mirë po thot, ne tash e kemi kuptu se si funksionon çështja e shiut. Rejt, pra, të bohen rrymimet ajo kjo dhe shkaktohet që të bjerë shi. Pozitiv, plus, minus, ajo kjo si e sqarojnë, do me thonë. Po ashtu edhe dukuri tjera, tërmetet. Më para kanë menduar se janë prej Allahut, kurse tash e kemi pase, shtresat tektonike, lëvizin dhe shkaktojnë e kështu me radhë. Këta ignorant, po edhe ata më herët, nëse kanë menduar se me të vërtet, shkaqet dhe krijimtaria Allahut nuk janë njëra me tjetrën, do me thonë në përshmëri njëra me tjetrën, këta kanë gabuar, edhe këta edhe ata tjerët. Një fetar i ditur i thot po, shiu vjen në përmjet shiu në elshon Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po, këtë proces që ti e të regove e ka caktuar po i njëti Zot. Ti tash pse e ke zbërthyer këtë proces, e ke kuptuar, nuk do me thonë se kjo e mohon krijimtarinë e Allahut, sepse Allahu krijon në përmjet shkaqeve dhe sebepeve. Dhe e kundërta, shumë prej njerëzve fetar, prej grupeve debiuarat muslimave, po edhe prej feve tjera, mendojnë se besimi kundërshtohet prej këtyre gjërave, prej sqarimeve shkencore të dukurive natyrore, po edhe dukurive tjera në këtë botë. Mendojnë se kjo kundërshtohet prej besimit, dhe nëse beson se Zoti e ka bë këtë, detyrimisht duhet ta mohosh këtë që e thot për shembull një realitet shkencor, dhe kjo është gabim. Andaj këto dy grupet njerëzve kanë shkaktuar që njerëzit kemë paqartësi në lidhje me çështjen e sebepeve dhe mbështetjes në Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj është më rëndësi që të kuptohen si duhet, sepse përndryshe kemi mangësi në kuptimin e fesë së Allahut subhanahu wa ta'ala, po edhe mangësi në kuptimin e filozofisë, nëse mund ta quajmë kushtimisht, filozofisë jetësore, se si duhet të shkojë kjo jetë, pra, në mënyrë normale dhe ashtu si që kërkom prej neve Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj pra njerëzit në këtë mesele, në këtë çështje, në çështjen e sebepeve dhe mbështetjes në Allahun e lartësuar, janë darë në dy ekstreme të kundërta dhe në këto dy ekstreme fatkeqësisht janë shumica e njerëzve dhe mesi i artë, mesi i sakt, i drejtë, ndërmjet këtyre që janë në ekstremin e djathtë dhe atyre që janë në ekstremin e majtë. Njëri ekstrem janë materialistat ateist, të cilët mendojnë se shkaqet janë çdo gjë, qoftë në jetë, qoftë në natyrë, qoftë kudo qoftë. A plus B e barabart me C. Nëse e bën A-jen, nëse e bën B-jen, pa tjetër dalet C-ja, kështu mendojnë ata. Mirë po, këta nuk janë në regull pra me jetën e tyre, sepse shumë herë ndodhë që i marin krejt sebepet. Krejt sebepet i bëjnë si duhet për të arritur një rezultat të dëshiruar. Mirë po, kur nuk vjen rezultati si kanë deshtë ata, atër hutohen, dëshprohen, piklohen, ma dhe ndështë të ndonjëri për tyre shkon dhe bën vetvrasje. Pse? Sepse është lidhur komplet me shkaqet dhe sebepet. Do njëri për shembull i ka bërë krejt sebepet e biznisit. Ka menduar se do të jetë shumë mirë dhe do të bëhet miliarder. Ka investuar miliona.
Për shembul, ta zonë në bujtësi, ka marrë një vend të madhë, ka investuar shumë, mirë po donë Allah subhanu tala, vjen vërshimi, vjen rufeja, vjen do një fatkeci natyrore dhe ja bon hi ketat, ja e shkatron do me thonë, ket investimin ati. A i boni, ket sebepet që duhet për të arritur suksesin këtë drejtim, a i boni, i mori. Mirë po deshti Allah i lartësuar që mos del rezultati si pas sebepeve të ati. Del diçka e jashtme papritur që do t'ja prish planin e ti. Në këtë rast, shka bën, për shembull, ai që është materialist dhe ateist, shka bën këtë rast? Dëshprohet, piklohet, e kap depresionin, ndoshta edhe shkon bën vetvrasje, sepse ka humb shumë, ka humb shumë. Dhe në këtë gjendje ndoshta bien edhe shumë prej besimtarve që e kanë besimin e dobët. Pse? Sepse çështjen e sebepeve e kanë marrë parasysh, mirë po këtë çështjen tjetër që është mbështetja në Allahun e lartësuar nuk e kanë marrë parasysh. Andaj kanë defekt jo vetëm fenë e tyre, po edhe në jetën e tyre, në lumturinë e tyre, në jetën e kësaj bote, sepse se kanë kuptuar këtë si duhet, këtë mesele, pra këtë çështje. Dhe grupi i dytë që janë në ekstremin tjetër, të kundërt, kanë atë tjetër, pra përballë materialistave ateist, janë grupi i fetarëve ignorant. Fetar ignorant. Qofshin musliman prej grupeve të devijuar apo qofshin edhe të feve tjera që kanë koncept gabuar në këtë mesele, pra. Ata mendojnë se mbështetja në Allahun, besimi në Allahun, tevekuli në Allahun kundërshtohet prej sebepeve. Dhe nëse i bën sebepet si duhet, komplet dhe në mënyrë ashtu si që kërkon Allahu subhanahu wa taala, do me thonë se nuk e ke besimin si duhet, nuk e ke tevekulin si duhet. Ashtu mendojnë ata. Andaj edhe e sheh se për fat keq nuk i japin hakun sebepeve. I lën sebepet mazdore. Dhe pastaj pse kanë ardhur muslimanët në këtë gjendje të keqe? Lese humbën fenë e tyre, po fatkeqësisht edhe sebepet e kësaj bote i lanë pasdore. I lanë pasdore për shkak të ndikimit të keq të disa filozofive prej sufistëve dhe të tjerëve grupeve devijuara, pra në botkuptimin e tyre jetësor. Andaj edhe e sheh se edhe çështjet në cilët kanë ata gabim dhe janë gabim dhe për cilët i qërton Allahu subhanu wa ta'ala, thot, caktimi Allahut, ne jena mështet në Allahun, mirë po ja, caktimi Allahut nuk, sa që prej gjërave që tregohen subhanu Allah, kur Amerika e pushtoj Irakun, pra, sufit e Irakut, sufit e vendit aty, ishin të buar në rath të mdhad, dhe çka bënin, bënin dhikër, bënin dhikër që Allahut ta munde Amerikan. Allahu për ju thot në Kur'an, pregaditoni, forconi, mos tregoni trima, luftoni, mos ja ktheni shpinën, pra, Allahu për nxit që ata ti marrin sebepet saj bote, këta e nul, kam kryqë edhe bëjnë dhikër. Pse? Prej bot kuptimit të gabuar. Ne jena mbështet në Allahu nuk kry puna. Po ka dale ve vla, pejgamberi alejhiselam luftën e Hendekut, Hendek boni. Hendek. A ka sebep matë madhë, midis shëtinës Hendek qeli, i murë sebepe, do me thonë, nuk o që është ja vetëm umështeta në Allah nuk kry puna, jo, Allah subhanu tala dëshiron prej teje të apish maksimumin, atëherë vjen dihme Allahut. Apo si jahudit që i kanë thonë Musës a.s. Feth e bën të orab buke fekatila, inna ha huna ka idun, shkoti me zotin tonë, do Musa luftoni, ne do të presim tu. Nuk vjen kështu në dihme Allahut subhanu tala dhe rezultati i duhur. Andaj pra është esenciale që kjo meselet kuptohet si duhet, që kjo meselet të kuptohet ashtu si çdon prej neve Allahu subhanu wa ta'ala dhe ashtu si që nga ka mësuar pejgamberi alayhis salam. Dhe kjo meselet do të kuptohet kështu si gjitha meselet tjera kur do t'i tubojmë të gjithë argumentet që kanë të bëjmë për këtë çështje dhe do t'i analizojmë në prizmën e sunetit pejgamberit alayhis salam dhe veprës apo metodologjisë të shokve të ti. Atëherë mund ta kuptojmë këtë mesele si duhet. Për ndryshe nëse i marim një grup të argumenteve, e i lëm një grup anash, atëherë nuk do ta kuptojmë si duhet. Dhe kjo është cilësi e bidatxive, në përgjithësi,
i marrin një grup të argumenteve, grupën tjetër i lën. Një pjesë argumenteve që i konvenon filozofisë atyre, i marrin, argumentohen me to, i përmendin shumë, ndërsa pjesën tjetër që nuk përputhet me filozofinë atyre, e lën. Dhe kjo është gabim pra në menhegjin e analizimit të argumenteve fetare. Andaj, ajo që kërkohet prej muslimanit të vërtet, prej besimtarit të sinqert është që ta praktikoj hadithin e pejgamberit alejselam ashtu si duhet, dhe të cilin në vim, insha Allahu Teala, do ta spjegojmë pak më detajisht. Pjesa e parë hadithit thot, lidhe deven, pra, lidhe deven, bone shkakun tënd, meri shkacet, veproj sebepet, sepse Allahut ka dhon ment, Allahut ka dhon liri, zgjedhish mes kësaj dhe kësaj, Allahut ka bë me përgjegjësi, ti ke përgjegjësi para Allahut subhanahu wa taala, andaj bëne pjesën tënde të punës, bëne atë që e kërkon prej teje Allahu i lartësuar. Dhe kjo është një gjë, si që thot Ibn Kaimi, për të cilën dëshmojnë të gjitha librat qiellor dhe gjithë pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala, të cilët janë dërguar e potencojnë këtë çështje. Dhe ne do t'i përmendim argumentet nga Kurani famlart dhe nga hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu subhanahu wa taala, ya ayyuha alladhina amanu khudhu hidhrakum. O ju besimtar, jeni vigjilent. Jeni të kujdesshëm ndaj armikut tuaj. Jeni të kujdesshëm ndaj armikut tuaj. Jeni vigjilent. Jeni syçel, pra. Allahu subhanahu wa taala po kërkon prej muslimanëve që të jenë syçel, të jenë vigjilent. Ta shohin lëvizjen e armikut, të jenë përgatitur, mos të vijë asgjë befas. Në një ajet tjetër Allahu i lartësuar thot: "Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl." Përgatituni ju kundër armiqve tuaj, sa të keni mundësi, fuqi pra, dhe kuaj të përgatitur për luftë, dhe mjetë e lufte, përgatituni ju, po thotë Allah subhanahu wa taala, merrni sebepe tuaja, me aq sa keni mundësi. Në një ajet tjetër thotë, fe idha kudjeti salatu, fën të shiru fil ard, wa btagu min fadlillah, kur të kryhet namazi, përhapunin tokë, dhe kërkojeni riskun dhe mirësi të Allahut subhanahu wa taala. Kur të kryhet namazi, mos u bëni murgjër pra. Tulni kom kryq edhe të pritni se ndoshta do zbrez diçka prej qielli. Edhe pse kjo mund të ndodhë si mucize për një pejgamber apo si një keramet për një njeri të mirë, mirë po nuk është asli, nuk është esenca. Kjo nuk është esenca. Esenca është se Allahu kërkon prej teje të mundohesh, ta kërkosh riskun, ta kërkosh furnizimin. Andaj transmetohet se Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu e pa një njeri që gjithë ditën rritë në xhami. Dhe kjo i ranë sy, një herë, dy herë, tre herë, por rritë në xhami njeri, gjithë ditën. Pasaj shkoj dhe piti i tha, hej, a ke ti familja, a ke pasardhës, a ke përgjithsia, a ke nevoja, a ke, tha po. Po pse po rin gjithë ditën në xhami? Pse s'del ta kërkosh furnizimin rrezikun e Allahut? Pse s'del punosh? Po tha, unë i bëj ibadet kurse vllau jem punon më shumë edhe kujdeset pra edhe për familjen time. Atëherë pejgamberi alayhis salam i tha, Omeri radiallahu anhu se gabova, i tha, di e tha se vllau jot është më i mirë se ti. Po çohu i tha, puno edhe ti sa nuk ke hunger ndonjë shkop prej meje pra. Ju kërcnua se Nuk është kështu pra feja Allahut subhanahu wa taala. Disa prej sahabëve i pan disa njerëz ishin zverdh, ishin vysh, kishin bëhë, do të thonë si njerëz smur. Dhe pyetën çka është puna me këta njerëz. Ah, thanë këta janë shumë devotshëm, as nuk kanë shumë, as nuk pinë, nuk merren me çështjet e saj bote, komplet janë të larguar prej kësaj bote pra. I thanë prej kur po e vdisni fejnë Allahot subhanu tala, nuk është shtu fejnë Allahot subhanu tala, nuk kërkon mërgjeri fejnë Allahot subhanu tala. Ata që ishin para jush, ishin të fuqishëm, të ashpër, dhe ishin më të devotshëm se ju, dhe punonin, dhe luftonin, dhe i kryenin obligimet ndaj Allahot. Kështu donë Allahot subhanu tala prej muslimanve, tjenë gjithanshëm, pregaditën në gjdo aspekt dhe në gjdo sferë.
Andaj dietarët thonë çdo diturie dobishme e kësaj bote është farz kifaje për muslimanët. Patjetër ta përvetsojnë një pjesë e mjaftueshme e muslimanëve. Momentin kur muslimanët nuk janë gjendje të sigurojnë vetvetes së tyre mjetet e mjaftueshme ekonomike, industriale, ushqimore, çka do qoftë ajo. Kur muslimanët nuk janë gjendje të sigurojnë vetvetes këto gjëra, po edhe armatimin e çdo aspekt jetës, pra në atë moment të gjithë muslimanët janë mëkatar dhe do të japin përgjegjësi për Allahut pse nuk e kanë kryer dhe kompletuar këtë sferë, këtë aspekt të jetës së tyre. Andaj Allahu subhanahu wa taala po thot merrni sebepet në shumë ajete kuranore, po na mëson që ta veprojmë atë që e kena në mundësinë tonë. Po ashtu thot Allahu i lartësuar: Kulu wa shrabu wa la tusrifu, hani dhe pini, mirë po mos e teproni. Edhe kjo është argument i marrjes së sebepeve. Sepse nëse dëshiron që ta adhurosh Allahun subhanahu wa taala, patjetër të hash dhe të pish. Dhe këtë e din çdo njeri i mençur. Nuk ka mundësi pra që të jetosh ngelesh gjallë pa ushqyer dhe pa pirë prej lëngjeve, pra pa ushqyer me ushqim dhe pa pirë lëngje. S'ka mundësi njeriu ngel gjallë të jetoj. Po edhe këto janë sebepe, Allahu i kërkon prej nesh këto gjëra. Tash nëse vjen dikush thotë unë jam mbështet në Allahun, as nuk ka, as nuk pi, as pse po e kam besimin e fuqishëm në Allahut, jeta është dorë të Allahut, tamam, kjo krejt është fjalë me vend, mirë po përdoret pa vend, përdoret gabimisht, sepse Allahu i ka krijuar këtë shkaqe, këtë sebepe dhe në këtë formë ecë jeta në këtë tokë. Allahu e ka krijuar këtë, Allahu e kërkon këtë prej nesh. Mirë po mos u mbështet 100% në ato sebepe, kjo është ajo pra mesi. Ta bësh tënden, mirë po mos u mbështet, sepse ka mundësi ta bësh komplet dhe përsëri mos del rezultati. Për shembull, shkak për të pas fëmijë është që të martohesh, të kesh familje, të kesh grua, të kontaktosh me gruan. Mirë po ka shumë prej njerëzve që këtë këto shoqë i kanë marrë, mirë po s'kan fëmijë. Kjo pra tregon se duhet të marrësh shkaqet, mirë po përsëri çështja është në dorë të Allahut subhanahu wa taala. Përsëri mbështet ju Allahut subhanahu wa ta'ala, sepse nëse don Allahu, krejt sebepet i merr, mirë për rezultati nuk del. Kjo pra është ajo që duhet kuptohet. Po ashtu edhe prej haditheve të pejgamberit alayhis salam e kuptojmë të njëjtën gjë. Thot Muhamedi alayhis salam në hadithin të cilin transmeton Ahmedi, Nesaiu, Ibn Majah dhe Tirmidhiu, i cili ka thon Hasan sahih, pejgamberi alayhis salam këtë hadith thot: لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير. Sikur ju të mbështeteshit në Allahun me një mbështetje të vërtet, do t'ju furnizon të ashtu si që furnizon zoqt. Të gdu khimasën wa të ruhu bitanën. Të cilët, dhe kjo është më rëndësi kjo pjesë hadithit, ashtu si që furnizon zoqt, të cilët dalin prej folesë tyre në mëngjes, pra dalin prej aty, e bëjnë atë sebepin e vetë, edhe kafshët për ushqim mundohen, pra, edhe pse nuk kanë mend, nuk kanë përgjegjësi, Allahu subhanahu teala ua ka dhënë këtë instinkt që ta bëjnë sebepin e vetë. Thot kështu pra, zoqt dalin mëngjes të uritur dhe kthehen në mbrëmje të ngopur, sepse kanë gjetë rrezikun e Allahut subhanahu teala, e kanë kërkuar dhe e kanë gjetë. Thot pejgamberi alayhis salam, sikur ju të mbështeteshit në Allahun ashtu siç duhet, ashtu siç kërkon prej juve Allahu i lartësuar, do t'ju furnizon të ashtu siç i furnizon zogjet, të cilët dalin mëngjes prej folesë së tyre të uritur dhe kthehen në mbrëmje të ngopur. Pra, ky hadith përsëri po tregon se tevekuli, mbështetja në Allahun, është i ndërlidhur thellë me marrjen e sebepeve. Edhe shembulli të cilin e mor pejgamberi alayhis salam e tregon këtë gjë pra. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhis salam po ashtu e potencon të njëjtën gjë pra, ti mbështetemi Allahut, sepse rrezku është në dorë të Allahut dhe është i caktuar prej Allahut. Mirë, por në të njëjtën kohë ti marrim sebepet aq sa kemi mundësi. Thot pejgamberi alayhis salam:
inna nefsen lën të mute hatta të stekmile rizkaha. Asë një shpirt nuk do të vdes deri sa ta plotsoj risku në saj, deri sa ta marë dhe edhe pikën e fundit tujit prej riskut që është caktuar për të. Fet të kullahe wa e gjmilu fit taleb. Andaj keni frikë Allahun dhe kërkojeni me halal riskun, sepse risku do t'ju vjerë. Mirë po, a tha rini, mbështetju një Allahun edhe rini, jo. Kërkojeni, mirë po me halal. Kërkojeni, mirë po, ashtu sish ju ka lejuar Allahu subhanahu wa ta'ala, jo me haram. Khudhu ma halle, wa da'u ma harume. Merëni atë që është halal dhe lejeni atë që është haram. Kështu pra, në mëson edhe pejgamberi alayhis salam se të vekuli mbështetja në Allahun subhanahu wa taala për rëndësinë të cilit do të flasim vim është i plot vetëm atëherë kur i merr sebepet të cilat Allahu subhanahu wa taala i ka caktuar për këtë gjë. Transmetohet nga Ibn Abasi, i cili thot: "Kana ahlu al-Yaman yahujjun wa la yatazawwadun." Thot Ibn Abasi, banorët e Jemenit e kishin zakon që të bëjnë haxh pa u përgatit. Mendoni se kjo është më mirë dhe e quanin veten e tyre wa yakulun nahnu mutawakkilun. Dhe e quanin veten e tyre, ne jemi ata që i mbështeten Allahut ashtu siç duhet. Ne jemi ata të cilët kanë të vekul tamam si duhet. Ibn Abasi po tregon për disa njerëz, pra nga Jemeni. Fa yahujjun, atëherë thot vishin në haxh. Mirë po, s'jam përgatit. Fa yatun Mekka fa yesalun an-nas. Kur vishin në Mekë, kërkonin prej njerëzve. Pra, këta që u mbështetnin shumë fort në Allahun subhanahu wa taala, si ishin përgatit kur vinin në Mekë, s'kan përgatitje, s'kan ushqim, s'kan marrë me veti gjëra të nevojshme, andaj u detironin që të kërkojnë prej njerëzve. Andaj thot Allahu subhanahu wa taala e zbriti këtë ajet: "Wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa." Ju përgatituni kur të niseni për haç, pra, përgatitni, merrni ato gjëra të nevojshme. Mirë po dijeni se përgatitja më e rëndësishme që e keni ju është devotshmëria. Pra, mos u bazoni krejt në këto gjëra, ta lëni devotshmërinë e as mos mendoni se devotshmëria është që t'i lësh përgatitjet. Dhe këto shembuj në fund janë shumica për çështjen e riskut. Mirë po, çështja e marrjes së shkaqeve, sebepeve për të arritur te rezultati i duhur me mbështetje në Allahun subhanahu wa taala, kjo çështje është në çdo aspekt të jetës. A dëshirojmë që të bëhemi umet i fortë, që të na kthehet krenaria e mëparshme? Do t'i marrim këto sebepe? Ai prej njerëzve që dëshiron të ketë pasardhës fëmijë, do të martohet, ti bëj sebepet. Tërë jetën mund ta lutë Allahun subhanahu wa taala, ja Rab, m'jep fëmijë, mirë po nëse nuk martohet dhe nuk ka kontakt me një grua, atër nuk do të ketë fëmijë. Se kështu e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Pra, çdo aspekt i jetës duhet që të ndërlidhet së bashku me tevekulin, duke mos e mohuar tevekulin me marrjen e sebepeve. Sepse subhanallahu, shikoni pra, për shembul, kur ka qenë pejgamberi alayhis salam në Mekë, nuk ka luftuar me mushrikët, edhe pse sulmoheshin vazhdimisht nënçmoheshin, vazhdimisht njëri u vritte, njëri u plagoste, njëri u mundonte, tjetri maltretohej, tjetri u përzinte prej familjes, tjetri bojkotoheshin komplet. Mirë po, nuk urdhoi pejgamberi alayhis salam që të luftohej, sepse sebepet nuk ishin në nivelin e duhur. Numri pak, përgatitjet pak, gjitha gjërat nuk ishin si duhet. Pejgamberi alayhis salam ju thojte: bëni sabër. Po ashtu edhe në ditën e para kiametit, kur do të zbresë Isa alayhis salam së bashku me muslimanët, nuk do t'i luftoj e xhuxhet dhe me xhuxhet. Nuk do t'i luftoj Isa alayhis salam, sepse është ushtri që s'mund ta mund askush. Janë shumë numër, janë shumë të fuqishëm,
Atëherë, sebepi i vetëm që do t'i ngjelë Isaut a.s. dhe muslimanve është duaja, sepse nuk kanë sebepe tjera pra në dispozicion para vetes. E kjo tregon se sebepet janë të ndërlidhura edhe me vendimet fetare, me gjykimet fetare. Nuk është pra çështja pa hikmet, pa urtësi, pa domethënie, po çështja është e ndërlidhur, ashtu ka dashur Allahu subhanahu wa taala. Ashtu e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala që të ndërlidhjen gjërat në këtë botë. Andaj, ai që i lezon jetën e pejgamberit alayhis salam do ta shef se pejgamberi alayhis salam është shembull në këtë drejtim. Shembull në këtë drejtim. Ky ka një shembull që e përmendëm pra, çështja e luftës në Mekë, pse s'ka mbo luftë. Shembulli tjetër është gjatë hijretit, për shembull. Pejgamberi alayhis salam kur bëri hijret, i morë të gjitha sebepet e mundshme që i kishtë pra në dispozicion dhe para vetes. E morë një njeri që do t'ja tregoj rrugën. Doli fshehu razi. Nuk shkoj me njëherë në drejtim të Medine, sepse dinte se ata andej do t'i kërkojnë. Po shkoj njëherë në drejtim të Jemenit dhe qëndroj 2-3 ditë në shpel pra në drejtim të Jemenit. Pastaj kur u bon rrethanat e voliqme, unisë për në Medine. Dhe po ashtu nuk shkoj ka rruga e njohur, ka rruga në të cilën shkoni të gjithë njerëzit, po shkoj ka një rrug tjetër më pak e njohur pra. Po ashtu gjatë luftrave, e përmendëm më herët pra luftën e Hendekut, ku pejgamberi alayhis salam e ka bërë një Hendek, në luftën e Uhudit, përmendet se pejgamberi alayhis salam i ka marrë dy mburoja pra. I ka veshur dy mburoja, dy prazmore, jo një, po dy i ka veshur. Po ashtu në luftë ka shku me armë, i kanë marrë gjitha armët që i kanë pasë në dispozicion. Kur ka ardhë në Medine, ju ka thonë ensarve, ku e keni ju tregun? Ku është tregu juaj? I kanë thonë, ja Rasulullah, tregu është e jehudit. Pra, ekonominë e Medines, në atë kohë kanë kontroluar jehudit. Pejgamberi alayhis salam i ka thonë, duhet ju të keni treg të veçantë, duhet ta keni tregun tuaj, të pavarësoheni ekonomikisht prej tyre. Sepse nëse je ekonomikisht i varur prej tij, domethënë nuk e ke lirinë tënde komplet. Dhe kështu i mësoi pejgamberi alayhis salam. Kështu i mësoi pra shokët e tij me fjalët e tij, po edhe me praktikën e tij. Krahasoj gjithë këto pra me gjendjen e disa muslimanve të cilët nuk e kanë kuptuar këtë çështje ashtu si duhet. Andaj shumë prej tyre nga ignoranca, pse muslimanët janë këtë gjendje, pse gjendja muslimanve nuk është si maherët, pse nuk janë të fuqishëm, pse. Allahu subhanahu wa taala ju përgjigjet tyre duke thënë kul huwa min indi anfusikum. Thuaj ju jeni shkaktar të kësaj. Ju jeni shkaktar të kësaj. Mos u habitni. Pse ju si keni marr sebepet e duhura? Pse ju nuk mundoheni? Pse ju ku jeni ju pra? Sa prej jush e falin namazin? Merë një statistik, sa prej muslimanëve e falin namazin? Sa përqindje pra? Sa prej muslimanëve na xhirim pak më shumë, elhamdullah, mirë, po përsëri edhe na xhirim shumë prej muslimanëve nuk praktikojnë. Kjo sa i përket aspektit fetar. Shikoj aspektin e kësaj bote. Pra, a janë muslimanët të parët në sferat e kësaj bote? Nuk janë. Andaj mos u habitni pse gjendja është e tillë. Kjo pra sa i përket pjesës të parë të hadithit e që ishte lidhë deven. Në pjesën e dytë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, mbështetu në Allahun. Pra, pasi ti kesh marrë sebepet e lejuara dhe të kërkuara prej teje, mos u mbështet tek ato. Mos u mbështet tek sebepet. I ke bo këtë sebepet, mos u mbështet tek sebepet. Po mbështet ju Allahut subhanahu wa taala, sepse çdo gjë është në dorën e tij. Çdo gjë ndodh sipas caktimit, lejes dhe dëshirës së tij. Andaj mbështetu në Allahun subhanahu wa taala. Sepse ka mundësi që ti veprosh sebepet, mirë po rezultati mos të jetë ashtu siç ti dëshiron, sepse nuk ka dashur Allahu subhanahu wa taala. Zjari nuk e dogji Ibrahimin alayhis salam.
Armiqtë e tij morën të gjithë sebepet për ta shkatruar Ibrahimin, e dhatë në mënyrën më të rëndë për ta djegë me zjarr. Mirë po, Allah i tha, kulna ja narkuni bardan o selamen ala Ibrahim. Tham, o zjarë, bëhu i ftoht dhe shpëtim për Ibrahimin a.s. Thonë djetarët të kishtë thonë Allah bëhu i ftoht dhe të bëhë i akull dhe dhe të ngrinë të edhe Ibrahimi a.s. Andaj i ka thonë bëhu i ftoft dhe shpëtim. Pra mos tjetë shumë i ftoht, po shpëtim për Ibrahimin a.s. Tjetë mesatar. Po ashtu thika nuk e preu Ismailin a.s. Deshti Allah që thika mos ta prej Ismailin a.s. sepse nuk ishtë qëllimi dëshira Allah që ajta ta mbyti Ismailin a.s. po ta sprovoj Ibrahimin dhe të na tregoj neve besimin e fuqishëm dhe vendosshmërinë që e kishtë ky pejgamberi Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj pra, pasi që ti kesh bërë shkaqet, mbështetu në Allahun subhanahu wa ta'ala ashtu siç na urdhron ai në Kur'anin famlart. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në surën Maide, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dhe Allahu të mbështet juni nëse jeni besimtar. Është interesant se kjo ajet ka ardhë në pra në kontekstin e ajeteve që tregojnë për historinë e Musaut alayhis salam me Banu Israilet. Gjithsisht kur është dashur të futen në Jerusalem. Pasi që shpëtuan prej faraonit, Allah subhanahu wa taala i urdhëron që të shkojnë në Jerusalem, sepse ata ishin besimtarët të asaj kohë. Kurse populli i Jerusalemit ishte mushrik në atë kohë. Dhe toka e bekuar e Jerusalemit dhe Mekja Medina ju takon besimtarve, pasuesve të pejgamberëve. Andaj ne themi se jahudit e sodit nuk kanë të drejtë në atë tokë. Pse? Sepse nuk janë pasues të pejgamberëve. Në kohën e Musait kanë pas drejtë. Pse? Sepse kanë qenë pasues të Musait. Sot janë bërë mushrik, kafir, kufar, nuk kanë drejtë. Kjo është tokë e Allahut. Nuk është me gjak, nuk është me trashëgimi, është me besim, me tauhid. Në atë kohë pra kishin drejtë. Pasuesit e Musaut a.s. ishte drejta e tyre. Ki vendi bekuar ju takon te atyre. Andaj Allah subhanahu wa taala e tregon se si ndodhi kjo. Musa alayhis salam ju tha: "Ya qaum, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum." O popull, hini në tokën e bekuar të cilën Allahu e ka caktuar për ju. "Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin." Dhe mos u ktheni prap e të bëheni prej të dështuarve, prej të humburve. "Qalu ya Musa," than, o Musa, inna fiha kaumen gjebbarin, aty ka një popull shumë i rrezikshëm, wa inna lën në dhuleha hatta jahrugju minha, dhe ne nuk do të him aty deri sa dalin ata prej aty, pra dëshironin të kenë hazër vendin. Ata dalin dhe t'ju thonë, bujrum, mirë se erdhët. Fa in jahrugju minha, fa inna dakhilun, nëse ata dalin, pra po e kushzojnë Musajnë a.s. Po i thonë, jo, le dalin ata njerë se ne frigemi prej tyre, pra ishin frigacak. Nëse ata dalin atëherë, ne do të him. Mirë po dy veta prej besimtarve të sinqert, me besim mat fuqishëm, ju thanë, kale regjulani min alledhine je khafun, en'am Allahu alejhima. Dy prej njerëzve të cilët i kishin frikë Allahut, ju thanë, udhullu alejhimul babë, hyni në këtë vend nga dera, fe idha dhe khaltumuhu fe inne kum galibun, sepse nëse hyni, pra me një fjalë, nëse ju e bëni sebepin tuaj, atëherë do t'ju vindihim Allahot, ju do t'jeni fitimtar, sepse Allahu po ja premton këtë vend. Mirë po Allahu nuk ja u jep kështu vendin, edhe pse ja premtoj atyre, edhe pse ishin besimtar. Prej tyre po kërkohet që ta bëjnë pra pjesën e tyre të shkaqeve, të hyjnë atje, të shkojnë atje. Pastaj ju than këta dy njerëz, i than pra popullit vet, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Pra shikojeni, analizojeni fjalën e këtyre dy besimtarve. Ju than, udkhulu alayhimul bab, hini, bëjeni punën tuaj, pastaj wa ala Allahi fatawakkalu, dhe mbështetjuni në Allahun nëse jeni besimtar. Që do të thonë se
Këto dy gjëra janë të ndërlidhura me njëra tjetrën. Marrja e sebepeve dhe mbështetja në Allahun subhanahu wa taala janë të ndërlidhura me njëra tjetrën. Mirë po ata ishin një popull frikacak dhe me besim të dobët dhe jo respektuos ndaj Musait alayhis salam. Allahu gjithë ato mrekulli ja u dha, ja u dajti detin, kaluan, i shpëtoi prej faraonit, u dha gjithë ato të mira përsëri, pra nuk u bindën dhe ishin popull fasikun. Mirë po edhe këto fjalë tyre dy njerëzve nuk i bindën. Than kalu ja Musa, tash ma të vendosët. Than o Musa, inna lën në dhulleha e bedem ma damu fiha, ne nuk do t'him aty asë njëherë përderi sa ata janë në advent. Pasta i than fëdheb ente wa rabbuke fe katila inna ha huna kaidun, shkoti edhe zoti jot luftoni ma të popull, ku ta kryni punën ne do të vim. Atër Musa a.s. i tha o zot, une s'kam qka të bëj prej popullit, do me thonë prej popullit fasik, andaj ne e bëzgjedhjen ton. Edhe qka ndodhja, a shku në advent, a realizun këtë gjë? Jo. Allahu subhanahu wa taala i dënoj dhe tha fe innaha muharramatun alehim, ata e kanë haram këtë vend 40 sene, 40 vjet jeti hune fil ard, 40 vjet do t'jenë të humbur në për tokë. Pse? Pse nuk i morën sebepet? Nuk e bën atë që kërkohej prej tyre, pra. Dhe kështu kuptohet kjo pjesa e jetit, wa alallahi fetawakkalu, Allahut mbështetjuni nëse jeni besimtar. Shikoje kontekstin se si ka ardhë. Lexo ajetet para, lexo ajetet mbas, do ta shohësh se është e ndërlidhur pra me marrjen e shkaqeve. Mirë po, nga ana tjetër shikoje luftën e Hunenit. Wa yawma Hunenin idha ajabatkum kathratukum, dhe ditën e Hunenit kur ju u habitët me numrin e madh tuaj, besimtarët në ditën e Hunenit ishin 12000 njerëz. Shumë. Dhe thot Allahu, thot u habitët, u mahnitët me numrin e madh tuaj, andaj thot s'ka shanca, sot nuk ka mundësi që ne të fitojmë, dhe harun dihme në Allahu subhanahu wa taala. Çka ndodhi? Në fillim të luftës dështuan. Pra, edhe për këtë pra, mesi është që të dyja t'i kesh. Ta marrish sebepin mirë, po prap mos haro në dorë të Allahut. Mbështetju Allahut dhe ke parasysh se rezultati është prej Allahut. Andaj përsëri zemrën lidhe me Allahun subhanahu wa taala. Në një ajet tjetër Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut", dhe ti mbështetu në të gjallin i cili nuk vdes asnjëherë. Në këtë ajet Allahu subhanahu wa taala e ndërlidh besimin në të, mbështetjen në të me besimin në emrat dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Mbështetu në Allahun sepse Allahu është i gjalli i cili nuk vdes kur. Krijesat tjera vdesin, mos u mbështet tek ata, sepse sot është, nesër nuk është, nuk i dihet puna ati. Mos u mbështet tek ai, po mbështetu në Allahun subhanahu wa taala. Ndërsa në një ajet tjetër Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa tawakkal 'ala al-'azizir rahim", mbështetu në krenarin, të fuqishmin dhe mëshiruesin. "Alladhi yaraka hina takum", ai i cili të sheh kur ti ngritesh për në namaz. "Wa taqallubaka fi as-sajidin", dhe të sheh kur ti bën sejdë me ata që bëjnë sejdë. "Innahu huwa as-sami'ul 'alim", sepse ai është që i dëgjon të gjitha dhe i din të gjitha. Në këtë, pra, shikojnë e analizojnë i këtë jetë. Këtu Allahu subhanahu wa taala e ndërlidh të vekulin me faljen e namazit, që është pra si një sinjalizim se mbështetja në Allahun për çështjet e ahiretit, po edhe për çështjet e kësaj bote, ndërlidhet me veprat tuaja, me praktikimin e fesë tënde, po edhe me sebepet e kësaj bote. Andaj kur i tha njëri prej shokëve të pejgamberit alayhis salam, kur i tha pejgamberit alayhis salam, i tha: "Ja Rasulullah", pejgamberi alayhis salam i tha: "Kërko diçka prej meje", sepse kriju një kërkesë pejgamberit alayhis salam, një vepër, një shërbim, dhe pejgamberi alayhis salam deshti t'ia kompenzoi, t'ia kthej të mirën me të mirë. I tha: "Kërko diçka prej meje." I tha: "Ja Rasulullah, dëshiroj që të jem me ty në xhenet."
Atëherë çka i tha pejgamberi alayhis salam? E inni bi kathrati sujud, më ndihmo me sejdë të shumta. Fal pra shumë namaz nafile, më ndihmo. Tamam, dëshiron të jesh me mua në xhenet, mirë po bëni sebepet. Më ndihmo me sejdë të shumta. Pra, ndash për çështjet kësaj bote, ndash për tahiretit, të vekuli i vërtet, mbështetja e vërtet në Allahun subhanahu wa taala është ndërlidhur me marrjen e sebepeve. Madje Allahu subhanahu wa taala kërkon që të miren sebepet edhe cilat në shikim të parë pra nuk janë shumë të mëdha. Për shembull, kur Musa alayhis salam me popullin e tij ishin para detit, çka i tha Allahu subhanahu wa taala? Allahu i lartësuar kishte mundësi që ta dajë detin pa asnjë vepër të Musait alayhis salam. Mirë po jo, deshti ta tregoj se marja e sabepeve është më rëndësi. I tha, mshoj, i tha, me shkopin tëndë mshoj detit. Bënë atë mundin tëndë, sa të kesh mundësi, sa do i vogël që tjetë, bënë, që e në vend tëndën. Atër Musa a.s. i ra detit me shkop dhe atër u qa deti. Po ashtu edhe në rastin e Mërjemës, kur e rokën pra dhimbjet e lindjes dhe unë bështet të një dru i hurmës, çka i tha Allahu subhanahu wa taala nëpërmjet Xhibrilit alayhis salam? I tha shkunde drurin e hurmës, nuk ka mundësi. Ai që e ka pa se si është druri i hurmës e din se nuk ka mundësi që me shkundje të bien hurmat. Mirë po, kjo është si një sinjalizim prej Allahut subhanahu wa taala se ti bëne sebepin tënd. Andaj, Mërjeme pak e preki dhe ato ranë. Mirë po e bëni atë veten. Dhe kjo e tregon pra rëndësin që e ka marja e sebepeve në mbështetje në Allahun subhanahu wa taala. Dhe pa dyshim se mbështetja në Allahun subhanahu wa taala është prej ibadeteve më të mëdha. Disa nga gjeneratat e para të muslimanve, nga selefi, kanë thënë të mjafton si afërsi ndaj Allahut, si tawassul ndaj Allahut, pra të afrohesh me një vepër tek Allahu në mënyrë që ai të ta pranoj duan dhe të ti çojë në vend dëshirat tuaja, të mjafton pra nëse ai që ai ta shoh në zemrën tënde se ti mbështetesh atij sinqerisht. Nëse zemra jote është e mbështetur sinqerisht në Allahun subhanahu wa taala, atëherë kjo të mjafton që Allahu subhanahu wa taala të të ndihmoj. Andaj Seidi ibn Xhubejri rahimahullah thot, tevekuli është përmbledhësi i imanit. Tevekuli pra e përmbledh, e përfshin krejt imanin. Ndërsa Vehb ibn Munabbihi ka thonë, qëllimi më i lartë është tevekuli. Qëllimi më i lartë në të cilin mund të arrijë besimtari meselen e tevekulit, mbështetjes në Allahun, ta kuptoj si duhet. Ndërsa disa të tjerë nga selefi kanë thënë, mbështetju Allahut do të vi risku pa shumë mund dhe pa shumë telashe. Mbështetju në Allahut, pastaj do të shohësh se do të lehtësohen gjërat. Me pak sebepe, me ti vetëm jepu në drejtim Allahu subhanahu wa taala, pra do të ndihmoj. Me kaq po e përfundojmë dhe themi se pra si përfundim, kjo meselë është me rëndësi të madhe që të kuptohet pra prej muslimanve, sepse në këtë fshihet sekreti i ingritjes dhe suksesit të tyre në këtë botë po edhe në ahiret. Allahu i lartësuar thot, inna Allahe la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli për mirë ose për keq, qoftë për mirë, qoftë për keq, derisa ata ta ndryshojnë vetveten e tyre.